Në Macedoni dhe Bosni i u shënuan të mërkurën 10 vjetorin nga vdekja e presidentit Boris Trajkovski, i cili humbi jetën në tragjedinë ajrore në Rot Milja afër Mostarit. Në këtë përvjetor mori pjesë një delegacion i Macedonisë i kryesuar nga presidenti George Ivanov. Në përbërje të delegacionit ishte ministri i arsimit dhe shkencës Piro Ritovski si dhe përfaqësues të armës, dërka në, në shkup në Aleno Kolosve në Varesat i Qytetit të Butelit, Një tjetër delegacion kuvendor vendosi lullë në varin e Trajkovskit. Në delegacion bënin pjesë në kretarja Zvetlana Jakimovska, Suzana Saliu, Silvana Boneva, Igor Ivanovski dhe Rehan Durmishi. Presidenti Boris Trajkovski humbi jetë në vidin 2004, përveç ti jetë në humbë në dhe tre antartë të kabinetit të ti, një përfajsuasi Ministrisë e Ashtme, dy pjestarë sigurie dhe dy pilotët.